Dona i jep fund lidhjes me Musën. Kaq ishte. Që prej disa ditësh Musa dhe Dona nuk janë më bashkë. Shtypi Roz njoftoi pak ditë më parë ndarjen e çiftit të Big Brother. Megjithatë, lajmin e ka konfirmuar edhe vet Dona ditën e sotme. Sepse kaq ishte. Faleminderit për besimin të gjithëve. Ju falenderoj me zemër. Shkruan ajo në një postim në Instagram, duke treguar se lidhjes me Musën i ka dhënë fund. Musa është kthyer në Itali, ndërsa Dona po vazhdon me projektet e saj në Shqipëri, ku së fundmi është angazhuar në një spot televiziv. Pas ndarjes, dyshja nuk i fshiu nga Instagrami fotot ku shfaqen së bashku, për të mos rënë në sy. Por, me sa duket, Dona nuk ka duruar më dhe ka thënë të vërtetën.